Ukraina është betuar se do të gjejë ushtarët të rusë që duket se vranë një të burgosur Ukrainas luftë të parë matosur, pasi pamje drithëruese qarkulluan online. Ne do t'i gjejmë vrasësit, tha presidenti Volodymyr Zelensky, mbrëmjen e të hënës. Në video ushtari Ukrainas shihet ndërsa thith një cigare në një llogore. Pasi hedh bishtin në tokë ai thot: "Lavdi Ukrainës." Më pas, qëllohet me armë automatike. Ai u identifikua të martën nga ushtria Ukrainas se si Timofi Shadura, për të cilën nuk ishte asnjë informacion që prej datës 3 shkurt. Brigada e 30 e mekanizuar tha se ai ishte parë për herë të fundit në qytetin lindor të Bakhmutit, arenë luftimeve të ashpra muajit të fundit. Aktualisht trupi ushtarit ton është në territor përkohësisht të pushtuar, thuaj në deklarat. Kushtohej se identifikimi do të ishte i plot vetëm pasi trupi të kthehej. Vrasja e një të burgosurit të parë matosur është një shkelje cinike dhe e hapur e ligjit humanitar ndërkombëtar dhe rregullave të luftës. Kjo është ajo që bëjnë vrasësit dhe jo luftëtarët, thuaj ndërkohë në një deklaratë të Shtabit të Përgjithshëm të Forcave të Armatosura të Ukrainës. Pushtuesit rusë edhe një herë kanë treguar se qëllimi kryesor i tyre në Ukrainë është shfarosja e Ukrainasve, vijonte deklarata. Para se emri ushtarit të bëhej publik, motra e Shaduras tha për BBC-n: "Vëllai im pa diskutim që do të qëndronte në këmbë rusëve në atë mënyrë. Ai asnjëherë nuk e ka fshehur të vërtetën në jetë dhe sigurisht që nuk do ta bënte këtë as përballë armikut." Në pamje një prej ekzekutorëve, në dukje ushtar rus dëgjohet të thotë: "Vdis tani." Dhe përdore edhe një mallkim pasi i burgosuri i luftës shtrihet në tokë i pajet. BBC shkruan se nuk ka mundur të verifikojë se ku dhe kur është realizuar videoja, e cila u shfaq për herë të parë në mediat sociale të hënën. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!